Një përshëndetje të vogël pas me bëni çfarë dëgjoj. Të mos bëjmë vetëm babaj në atë sot, ëh? Si duat jam. Ëh? Unë do bëj një përshëndetje për të gjitha në natë, bashkë me Xhoxho. E voj një përshëndetje për gjithë ata natë. Edhe kemi një gjendë shpirtë. Edhe duat të bëjmë një çift gjithë këtu. Mirë më qëtë së mojnë rajime, si e sot si u t'ive, më duaj se kam doba, që që të natë në peqa të sot. Oh,
përgjithësisht dhe cunat, pa të gjelë atë i baba, se unë babaj të kam bërë qëtri, dhe kam përduar këngën, po ne cunat vdesim për zënat. Unë, mesajin e parë, në miqesë, se unë e kam në nëtime larë, e kam të, si që tash dhe që pare, kam të vlajim në Itali, mesajin tim të parë, që marë, është mesajin në nësë. Më thotë, më gjesë për gjesë, për gjesë së mrajime. Edhe unë i themë mirë më gjesë shpirti një. Dhe mesajin e dytë, pasaj, është që pajime. Por nënën e kam kështu, e kam këtik të topë. Nuk e ti më vonë, nuk e ti më vonë, se e vonë që fëmija është shpirti, shpirti. Akoma e kam shpejt, e kam të vogët dhe se kam provuar mirë akoma. Tani, të rotë në eksimit, jeshime dhe të qërëmit, këtëzim si doni. Si doni, të kështë të në bërë?